Megjithëse shkrimtari Robert Shkurti ka lindur në vitin 1962, librin e tij të parë ka shkruar në emigracion, një libër me tregime nga Shqipëria pas diktaturës, të titulluar Në qiellin e shqiponjave. Pas këtij botimi të vitit 2010, ai ka botuar edhe tre krijime të tjera në prozë, janë romane, duke përfshirë edhe Luftën e tragjedisë suarek, ku i bën njohën luftës së popullit shqiptar të Kosovës. Pas grumbullimit të përvojës së durë artistike, Robert Shkurti i kthehet poezisë, duke botuar vëllimet Rregëtim deti dhe Ajër shpresë, ku vendin kryesor e zënë lirikat. Lidhur me krijimtarinë e tij, Shkurti thotë: "Rrugtimi im fillon në Itali me vëllimin e parë me tregime Sotto il cielo delle aquile ose përkthyer në shqip Nën qiellin e shqiponjave. Një përmbledhje e kujtimeve të fëmijërisë, të rinisë time para viteve 90 dhe më pas vazhdova me disa tregime të viteve të pas 90-s. Më pas botova në Shqipëri tre romane." Më pas, duke kërkuar perfeksionin, Roberti lëvron një lloj gjinie të vështirë poezie, duke dalë me një vëllim të ri haiku me titullin Pshërëtima dallgësh, ku përsëri motive dursake, zën korpusin kryesor të vëllimit. Sa herë që ai vjen në Durrës, Roberti rikthehet vendeve të dashura për të pranë Bregdetit, ku edhe qëmton motive të reja që në Itali do t'i kthejë më pas në art krijues. Lidhur me këtë fazë të krijimtarisë së tij, Shkurti thotë: "Fillimisht poezin haiku e nisëm me një poezi për Çurilën. Kisha ardhur para disa vitesh në Durrës dhe shkova te Kodra, e re që sapo ishte inauguruar. Ishte mbrëmje rreth orës 8 ca e darkës. Kisha hypur në Kodër aty dhe pash perëndimin e diellit. Më pëlqeu, më tërhoqi jashtë mase, sepse duke qenë në lartësi pikërisht në majtë Kodrës, duke parë detin e Çurrilave, në cilin unë jam rritur, edhe kam thënë gjithmonë, është deti im i preferuar, deti im, plazhi im i preferuar, aty jam rritur, aty kam mësuar notin, dhe duke parë atë pamje, në atë kohë, dielli po perëndonte. Isha aq lartë sa më duk sikur e kisha Çurrilën në dorë." Kritika ka vëritur se Robert Shkurti e një shumë mirë artin e shkruarit. Bagazhi i tij kulturor, përvojat e jetës zotësia për t'i përsjellë me etik, ndjeshmëri dhe mjeshtri tek lexuesi janë faktor tregues të individualitetit të afirmuar artistik të këtij autori të talentuar të qytetit tonë.